Kur bëhen të gjitha bashk, luftë e madhe pushtetit, qasje naturale drejt televizioneve opozitare, ti e konsideron në fakt që është një fat të punosh në një televizion opozitar. Ndaj ja ku jemi, do të flas me një ekonomist të njohur e të respektuar, një njeri të opozitarizmit, një parti e të rëndësishme siç është Partia Demokratike, e cila në datën 3 ballafaqohet me një situatë anormale, të çuditshme. Një gjykatë në Shqipëri mund t'i mohoj asaj emrin dhe logon. Çka do të duhej të prodhonte një plan B nga ana e udhëheqësve të Partisë Demokratike. Unë jam i bindur, o shpresoj, më sakt, që kjo parti e ka një plan B. Le të lidhemi me Florion Mimën, të cilën unë e kam respektuar e dashur gjithmonë. Flori, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Mirë se ju gjeni, Adi. Është kënaqësi gjithmonë për mua. Ti rall vjen në për programe, kështu që shpejt e shpejt, unë do të bëj ty 5 pyetje të forta për 5 përgjigje të shkurtra dhe me ritëm. Fjala vjen, jetojmë në kohë të çuditshme relativizimi. Këtë e ka përmendur dhe kryetari i Partisë Demokratike, në një sens e ka përmendur dhe kryeministri me këto broçkullat narrativiste, të tipit më kape, po është një narrativ. Por e me gjitha të nga pyetja ekonomike, populli shqiptar gjendet në atë situatë që gjendet, pyetja ime është, në qoftë se ti u ta kishe përcaktuar shkurt, me pak fjalë, çfarë ka ndodhur nga pyetja ekonomike e financiare këto 30 vjet me Shqipërinë? Duhet ishte Indjeri Pashko, Zoti Rulli, Zoti Angjeli, Zoti Malaj, për të përgjigjë më saktë për këtë. Por gjithsesi, nëse më lejohet, 30 vjeçarin do ta ndaje në dy pjesë. Pjesa e parë, 20 vite, i takon qeverisjeve dhe arritjeve, por edhe dështimeve, të PD-s dhe PS-s së vërtet. Është një 20 vjeçar ku, për hir të vërtetës, u zhduk uria dhe mjerimi, karkasa e dinosaurit ekonomik që ishte pothuajse e pakallur, u shndrua në një tub vital që ka prodhuar jo pak pasuri për shqiptarët, bëhet fjalë për rreth 150 miliard dollar pasuri të paluajtshme të krijuar në këto 30 vite me mundin, me djersën e shqiptarëve, por edhe me vizionin e politikës së këtyre dy klasave, pra që thash, GDP-ja për frym nga rreth 200 dollar në 90-ën arrin sot, në momentin që ne flasim, rreth 16.000 dollar për frym e matur si mas metodës PPP, Purchasing Power Parity. Pra një metodë që barazon çmimet kudo në botë. Dhe fatkeqësisht, ky 20 vjeçar që pa diskutim i vej not kaluse, përfshi edhe PS-n brenda e theksori. Pasohet nga një 10 vjeçar që është pjesa e tretë e 30 vjeçarit, ku sundon rilindja, që është një dram e vërtet, sidomos për ne që shikojmë shifrat, kemi një popullim të frikshëm të vendit, në rangun e 937.000 janë shifrat e Eurostatit, shqiptarve që lënë dhe unë tyre, në kërkim një shpresë më të mirë, për herë të parë në historinë e vendit, një vend, një ekonomi që ushqente rreth 200.000 bizneset vogla, të cilët kavardiseshin me fitimet që merrnin nga ekonomia, ky vit tregon që llokma më e madhe fitimeve shkon vetëm për PPP-t. Partneritetet publike private, koncesionet e famshme të rilindjes. Sektori i dytë është ndërtimi, të jetë i dyshimt me burimet e financimit, por edhe me nivelin skandaloz të lejeve. Adi që ta kuptosh që ndërtimi të ruaj peshën e vet në GDP-në e vendit duhet ndërtu afërsisht rreth 1 milion metra katror sipërfaqe ndërtimi në vit për gjithë Shqipërinë nga Konispoli në Bermosh. Vetëm në Tiranë kemi 3 milion metra katror të dhënë me të financuara me burime të jetë të dyshimta. Ne kemi një ide goxha të qartë se nga vjen. Ky është një deviacion shumë i fortë, Flori. Ky është një deviacion jashtëzakonisht i fortë, i cili tenton ndoshta që të shqyhet në një kuptim akoma më shumë me këto dalditë e të folurës së sotme të tipit, për shembull, që ndërtesat e vjetra 50 vjeçare duhet të prishen, si më thënë të prishen për të ndërtuar akoma të reja sipas këtij mekanizmi. Çka në një kuptim na bën të trëmbemi në një sens, apo
Apo kjo është një luftë narrativash, tani më? Absolutisht nuk ka të bëj fare me narrativën. Adi, ti e kupton shumë mirë, the bubble will burst. Kjo fluck do shpërthej. Kjo do të plasi. Rama është si një ushtar që ka minuar fushën, por i ka humbë harta e minave. Dhe një nga bombat që do të plasi, përveç të tjerave, do të jetë pikërisht kjo e ndërtimit. Ku kostot, sot po i shikoja për kuriozitet, janë pak a shumë po ato që kanë qenë edhe 20 vite më parë. Pa diskutim të indeksuara me inflacionin, por të flasësh për çmime në apartamentesh 4.000 euro metri katror, kjo është e frikshme. Dhe të shiten ndërtesa dinosaur të stërmëdhenj që në grop, kjo tregon që shumica e tyre financohen jo nga mundi dhe puna e ndershme e shqiptarëve, po nga burime të jetë të dyshimta, të afërta me qeverisjen dhe me narkoshtetin. Shiko, duhet të bëj një në raport me këtë Florit, duhet të bëj një pyetje që nuk e di pse në një kuptim neglizhohet, por për këtë nuk kemi faj ne. Fjala vjen, disa nga ne nuk kanë studiuar ekonomi, disa shumë nuk e njohim financën, natyrisht njohim xhepin ton, njohim xhepin atyre që vuajnë, atyre që janë pa punë, që fëmijët kanë jashtë shtetit, por remitancat janë zvogëluar sepse tani më kanë kaluar 30 vjet dhe atje janë rritur fëmijët, kanë shkuar në përshkolla të vendeve përkatëse, nuk kanë kohë më të japin, ndërkohë borxhi publik i Shqipërisë është rritur. Mirpo, cili është problemi këtu, Flor? Kam një ndjesi, mbase jam i gabuar, që njerëzit në këtë vend nuk e kuptojnë rëndësinë e borxhit të lartë publik. Si t'ja bëjmë neve atyre të kuptojnë që në një kuptim borxhi i lartë publik i Shqipërisë ndahet në mini llokma që ne duhet i paguajmë secili nga ne. Si ta bëjmë ne këtë të kuptueshme? Atëherë përdorim një shembull shumë thjesht nga jeta e përditshme në familjet tona. Buxheti i shtetit nuk është tjetër veç se një shumatore e gjithë buxheteve të vogla të familjeve dhe individëve shqiptar. Sin familjen tonë, nëse të ardhurat nuk mbulojnë nivelin e shpenzimeve që ne projektojmë të kryejmë gjatë vitit, ne pa diskutim që do marrim një borxh. Por përpiqemi ta respektojmë edhe në kështet mujore dhe në sasinë e rënd dakord me huadhënësin, sepse ndryshe pas pak kohësh ai do vitë do marrë frigoriferin nga shtëpia. Dhe me këtë i ke mbyllë derën vetës që ti shkosh të marrësh dhe një borxh tjetër. Por nuk është ky problemi kryesor aty. Përsëri i kthehemi 20 vjeçarit të parë. Kur në historinë e Shqipërisë, në 20 vitet e para të demokracisë, nuk ka ndodhur që shqiptarët zyrtare të sfidohen nga secila palë. Kemi qenë në majorancë, ka qenë PS-ja në opozitë, kur nuk janë vënë në dyshim. Ne sot, ti më pyet për borxhin dhe unë nuk di të përgjigjem sa është borxhi. Kjo është e frikshme për një vend, sepse ne kemi marrëdhënie me gjithë huadhënësit e mëdhenj, me bankat ndërkombëtare, me institucionet financiare, me shtete dhe me agjencitë që kontrollojnë besueshmërinë e kthimit të kredisë. Si do bëhet? Qeveria thotë unë e kam borxhin 66%. Komisioni Evropian, në të njëjtën datë, thotë është 82.7. Kontrolli i lartë i shtetit thotë është 77. FMN-ja diku ke 77-78. Ne nuk e dimë ku jemi. Dhe kësaj pasigurie i shtohen dy pasiguri të tjera. Në nivelin aktual të borxhit nuk janë përfshirë detyrimet e prapambetura. Ne nuk e dimë sa janë detyrimet e prapambetura. Dimë që flitet për një kompani të ujit që ka fitu një arbitrazh ndërkombëtar dhe do të shpërblehet dhe ai borxh duhet të kontabilizohet në llogaritë e shtetit. Janë me 10 rastet arbitrazhit të cilat nuk janë kontabilizuar. Dhe akoma më keq, niveli i PPP-ve është e ka kaluar rreth 3 miliardë euro. Asnjë nga këto 3 miliardë euro nuk është kontabilizuar si detyrim për t'u paguar. Praktika më e mirë botërore dhe evropiane thotë ai që bart riskun rrezikun pra e kthimit të borxhit, ai duhet ta kontabilizojë në regjistrat e tij. Ne nuk e kemi bërë atë. Flori, sipas mendimit tënd, ekspertizës tënde, mendimit tënd, një mendim kokfort që mund ta kesh, nga qeverisja e këtyre 10 vjetëve, është më shumë lakmi dhe arrogancë apo në një kuptim është një lloj jo profesionalizëm e ignorancë? Pse ka marrë vendime kaq në kundërshtim me të ardhmen e vendit, të cilat do të plasin një ditë, kjo është pak por e sigurt.
Un besoj që gjithçka ka të bëjë me sipërfaqen e Ramës si showman për të bërë gjëra të dukshme por pa përmbajtje. Këtu jemi sot. Ne po argjojmë për një autostradë 90% e cilës është e bërë, traseja është e shtruar, është në gjendje goxha të mirë, 1.7 miliard euro. Pse? Për show. Vetëm për show, Shqipëria s'ka nevojë për të. Shqipëria ka nevojë për 10 autostrada të tjera. Në drejtim të lindjes, në drejtim të juglindjes, ka nevojë për rrugë të mira, po jo për të bërë pikërisht atë gjurmë e cila është e shtruar, e paguar një herë nga ata të paguës shqiptar. Më lejo të bëj një pyetje tani në raport me një datë e cila nga pamja politike, si deputeti i parlamentit, ti me siguri ke ndjeshmëri për atë që do të ndodhë në datën 3. Janë hedhur shumë hamëndësime të karakterit gati dilematik në një kuptim. Për shembull, është thënë që në qoftë se gjykata në datën 3 ja mohon Partisë Demokratike emrin dhe logon, është një problem i madh, në qoftë se dhe mund të jetë një pikë infleksioni në raport me aksionin politik, në qoftë se ja jep, është prapë shumë e rëndësishme sepse i jep një shtys, pra data 3 duket shumë e rëndësishme. Ka dhe nga ato që kanë shkuar në tonalitete identikiti psikosocial të tre gjykatësve, thonë që një gjykatës mund të jetë i blerë, po s'ka mundësi të jenë të luajtur mend të tre. Po ndërko, vetë reforma në drejtësi ka marrë tani më një perceptim popullor që ka dështuar, ajo është devijuar, është përdorur për luftë politike. Pra, në një kuptim, ngjan një catch-22, një blokim, në një sens, për mirë o për keq. Juve, si parti demokratike, si grup parlamentari partisë hapsinore, partisë madhe demokratike, o partisë vërtet demokratike, në që do mund të quaj kështu, ju, e keni kuptuar atë që mund të ndodhë? Keni ju një plan B? Si me thënë, më duket protesta e pamjaftueshme nga pikpamja e aksionit politik, në qoftë se atje në gjykatë çmenden dhe nuk ju japin emrin që keni patur gjithmonë. Ati, Partia Demokratike ka problemet. Ato problemi që ka dhe që i ka pas i FMO, që nga data e themelimit saj. Një pjesë ka ardhur, një pjesë ka ikur atë mbetur, është kthyer përsëri. I FMO kështu do të jenë problemet tona. Nuk diskutohet kjo, sidomos në politikën shqiptare. I sëmuri i vërtet nuk është Partia Demokratike. Është Partia Socialiste, e cila është e pushtuar nga rilindja, e cila nga anë saj jo vetëm që nuk krijon frymë gare brenda Partisë Socialiste, por tenton të mbyz garën edhe në nivel kombëtar. Nuk pranon rotacionin. Dhe me keqardhje them që kjo kokforci për të mos pranuar rotacionin dhe zbehur demokracinë në Shqipëri është e certifikuar edhe nga disa arbitra ndërkombëtar. Nuk është turp ta themi. I kanë dalë në krah dhe e kanë uru kur nuk ishte filluar hala numërimi i votave. I kanë dalë në krah dhe i kanë thënë që ne do t'i njohim zgjedhjet edhe me një parti sikur të bëhen. Nuk funksionon kështu. Ne kemi problemet tona të thash, por problemi për ta kuptuar më mirë shqiptarët e disi është nëse ndahet një shift. Në gjyqë civil, ka një padi civile e cila finalizohet me edhe me ndarjen e pasurisë për bashkë të shiftit. I bie që komshiu, që është ke hyrja tjetër, të thotë nuk jam dakord unë që shpinë të marri burri ose krevatin të marri gruja. Dhe gjykata ta marr në konsiderat këtë hajvan. Gjykatë si i ndershëm dhe i drejtë, dhe unë besoj që ka ende të tillë në Shqipëri, duhet të thotë ti s'ke punë dhe rri atje se ti nuk je palë, ti nuk e garu me Sali Berishën. Me Sali Berishën ka garu Bart Kadilli, ka garu Agron Sheaj, dhe asnjë nga ato nuk është anku. Ti nuk e marë pjesë në kuvendin e 11 djetorit, ti nuk ke të drejtë të vish këtu. Dhe unë besoj fort, mund t'jem optimist i qartun, po besoj që këtë radhë do kemi një përgjigje dinjitoze që do t'i bëjnë derë edhe drejtësisë. Jam i bindur që haka do të shkoj i Zotin e nuk presim vendim për vullnër, është komplet perceptim i gabum. Vendimi është dhënë në gjykatë në shkallës parë. Ai vendim vetëm duhet regjistrohet. Njerëzit që e pengojnë regjistrimin, ato duhet bëjnë një hap prapa. Vetëm ka që thjeshtë është tani. Flori, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit, është gjithmonë shumë interesante. Abi, unë të falenderoj dhe
më lejo të të uroj suksese me krat leta dhe faqe bardh edhe në sipërmarrjen e re. Falenderoj me gjithë zemrën.